Ore hapni syt, na ka braktisur. Na ka lënë, ishin Amerikanët që mbajtën pushtetin Verozën, siç e kanë deklaruar misionarët e tyre, ishin Amerikanët që e vunë në pushtet Sali Berishën, janë Amerikanët që e mbajtën në pushtet dhe mbajnë pushtet këtë klik antikombëtare dhe antishqiptare, ç'a prisni nga nga Amerika? Jo më zotëri, jo, na ka dënuar edhe vate mbaroi, ne jemi kosh pleras i Evropës dhe jemi dhe kavje për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. A mendoni se i ndodhur në këto kushte sa i përket aferave korruptive të cilat kanë dalë njëra pas tjetrës dhe presionit që po ushtron SPAK-u në goditjen e njerëzve të Edi Ramës, a mendoni se në një moment Edi Rama mund ta lëshojë Belinda Ballukun dhe ta shkarkojë atë nëse ajo nuk jep dorëheqjen? Ja shkarkoj Belindën, do bëri Belindin, Belindushin. Çfarë që ka do shkarkohet ajo apo jo? Pse kjo është qetëson populli shqiptar shkarkimi i saj? Jo më zotëri, jo. Është ne përka me dy koka, Sali Berisha dhe Edi Rama. Kjo ne përk me dy koka e shqetëson populli shqiptar, se shqetëson Belinda. Belinda ishte, ai ka ndruar 20 zëvendës kryeministra, që ka, që jeti aty në pushtetës. Dhe ai tallet me neve, tallet me shqiptarët, me mua tallet do të më të keqen ai, se unë ja them, i shikon ai se ja them, po tallet me humët e tjerë që kalojnë rrugë, ishan Sarand, ishan Gjirokastër, kudo që shkoj, po ua them me sinqeritetin më të madh. Ndaj më ndalojnë qytetarë shqiptarë dhe më thonë faleminderit avokat për ato që thua, po ne si themi dot se s'na hapni rrugën. Cila është rruga sipas jush që mund të largohen qoftë Rama por edhe Berisha? Me përmbysje, s'ka rrugë tjetër. Me përmbysje. Ne sot shqiptarët ka ardhur momenti dy duar për një kokë. Nuk ka më ku të vëmim tutje. Deri këtu e prun. Tani më tutje nuk ka më. Dy duar për një kokë themi, edhe shqiptarët e kuptojnë mirë, sidomos krahina ime, kupton fare mirë do thotë dy duar për një kokë. Prandaj çoni unë them, shpëtoni kokën dhe fëmijët. Çoni sepse po ju vrasin me propagandë, po ju vrasin me mashtrime, po ju vrasin me sa njerëz që ju kanë marrë në punë edhe i paguajnë, po ju vrasin me të tëra mënyra, me të tëra mjetet. Jemi një popull i vdekur e i pambuluar. E them për ditë, po e them prapë dhe sot, jemi të tradhtuar, flëm gjumë, vetëm përmbysja e shpëton Shqipërinë, asgjë tjetër. Po në këtë rast SPAK-u sa rol mund të ketë në goditjen qoftë të Berishës dhe të Ramës në një moment të dytë? Zero rol. Të që ka penguar SPAK-u deri tani. Qa thoni mure? Ore, akoma që SPAK-u ju. SPAK-u do mirë të urdhër nga ata që SPAK-u do mirë të urdhër nga ata që e krijuan. Dhe të zbaton të ato që ka vendosur. Keni parë në një veprim konkret deri tani? Tallet Ballukja, shfryn larën themin në Kurvelesh me shqiptarët dhe thot unë mua s'ka që më bën kurkush. Edhe tallet dhe me atë palloshin e gjatë që ai thot unë të heq të brëndshmet dhe ajo i thot e di shqiptarët se kanë dalë. Edhe ju prisni që këtu të bëhet drejtësi dhe të marrë rrugë Shqipëria. Jo zotëri, jo. Shqipëria është dënuar me vdekje nga kupola që drejton botën. Po në këtë rast, sa mendoni që SPAK-u mund t'i afrohet Edi Ramës nisur nga fakti që mori të panderur zëvendës kryeministren Belinda Balluku? Fare hiç. Fare. As i shkon ndërmend. Fare, ata bëjnë show, nuk e kuptoni që po bëjnë show, po ti je gazetar me eksperiencë, nuk e fillestar në gazetari. Dhe ti duhet të shikosh që ata bëjnë show ditë për ditë. Asnjë gjë konkrete. Ndërkohë, gjykata e posaçme ka kërkuar dhe konkretisht i ka kërkuar Interpolit që të ekstradojë Arben Ahmetajn. Si mendoni, a do ketë një moment që Arben Ahmetaj mund të vinë në SPAK dhe të denoncoj të gjitha aferat korruptive që ka bërë me Belinda Ballukun apo qoftë dhe me Edi Ramën? Ja i denoncoj e pastaj? Zero. Po si zero? Jo, s'ke besim fare se mund të shkojnë diçka përpara. Harroje, jo, absolutisht jo. Po sa gjasa ka që mund ta sjellin Arben Ahmetajn nga Zvicra drejt në SPAK?
Nuk e di, varet kush do ta sjell dhe kush do ta kërkoj. Se kush do ta sjell, ai ka marrë azil politik atje. Ka një rregull ndërkombëtar, kur jep azilin politik se lviz dot. Vetëm në vafshin ta rëmbejnë, ta grabisin. Vetëm të vend ta grabisin. Por Edi Rama ka një ndihmës të shkëlqyer, të përkryer kolonën e 5 në politikën shqiptare. I vë njerëzit në gjumë. Dhe i lumt. Që është? Është ai që është. E dim të tërë kush është. Është sekret shoqëror, e dim të tërë. Në këtë rast, sa i përket goditjeve të SPAK-ut kundrejt elementëve politik, qofshin ata në opozit dhe qofshin ata në qeveri, si mendoni, pse deri më tani nuk janë konfiskuar pasuritë elementëve politik që janë goditur nga SPAK-u, por është bërë thjesht procese gjyqësore duke nisur këtu që nga Tahiri deri më sot, dhe nga ana tjetër bëhet fjalë që Arben Ahmeta ka transferuar në Austri rreth 3 milion euro. Pra, pse SPAK-u nuk ju merr pasuritë, ju konfiskoi pasuritë këtyre elementëve politik në raport me akuzat që kanë ngritur, por thjesht i dërgon në gjykatë dhe mbetet aty. Kush e lejon gjykatën dhe SPAK-un që të bëjnë ato veprime që thoni ju? Janë të dy bashkë, më thash, është ne përka me dy kokë. Është ne përka me dy kokë që tallen, që kanë vjedhur, që vjedhin për ditë po dalin afera, vjedhjes, grabitjes, të pasurisë, të gjithë jetës ekonomiko-shoqërore dhe politike në Shqipëri, dhe nuk lëviz një gjete. Ore, e kuptoni që po na tallin, thuajeni mos si dhe ju. Me i se e mundë më të thuaj, s'ka gjë. Mjafton të dalin e firë. Zoti Islami, Erion Velia i ka kërkuar që të ketë një laptop në qeli në mënyrë që të jetë në kontakt me gjitha shkresat dhe lexoj gjitha shkresat që i duhen në raport me avokatët e tij. Ju si e lexoni këtë kërkesë të Veliajt? Çfarë do të thotë? Do t'ja plotsojnë. Po të themuj do t'ja plotsojnë. Është e paligjshme. Se kur kapën të tjerëve një celular, ushtojnë dënimin sa u do qefin ndërsa ati do t'ja plotsojnë të tëra, sepse ai u di të tëra bilahit këtyre o zotëri. I di të tëra s'ka vjedhur Edi Rama dhe sa ka vjedhur e kuj ka çuar. Edhe Ballukja po ashtu. Ai di dhe ai nuk flet sepse nuk janë ban të flasi. Trëmbet. Dhe sa kohë që do trëmbet nuk do flasi dhe ja quan atë laptopin e çfarë pastaj. Ç'a do bëj? Do qeverisi bashkin nga qelia, harroje. Nuk qeveriset ashtu. Pra ajo është një show, një tallje që i bëjnë, dhe me atë tallen, i thonë ç'keti vazhdo ti je kryetar ti, po tallen dhe me popullin, tallen dhe me personelin e bashkisë. Tallen o zotëri, tallen. Tallen më. Po Edi Rama, si mendoni, pse kërkon tani lirimin e Erion Veliajt nga burgu pas vendimit gjykatës kushtetuese, ndërkohë që ishte i vetmi që dyshohet që u investua maksimalisht që ta dërgonte në qeli. Po e realizoi problemin e tij. Objektivin e realizoi, e shmangu nga partia, e shmangu nga konkurenca që mund t'i bënte Erion Veliaj për të dhënë vendin, dhe tani për Edi Ramën ai që ka lingordhur, ndash bëhet dhe çfarë të doj, ka mbaruar politikisht. Kështu që Edi Rama tani do të dash mbajnin burg, dash lëshojeni për mua një llojës.